Pas këra plejtë mirë se vini video në re, sot kam kallëzu se qysh me bo një outline glow effect që më nëshme përdur nga për music videos apo çfarë do video që ti ki qef me bo. E kisha vlerësu shumë për juve një like edhe një subscribe se jena të shku për 10.000 subscribe në YouTube. Kështu që mos harron fund videos bënë subscribe. Okej, unë kam një video qëtu, një djalë që është të këcy edhe po du që me bo diçka pak ma interesant se sa video që është qështu. Qa kena me bo mas pari është me kriju një video të zez, dhe më thonë më në me shkushtu te new item edhe me bo black video edhe i leni settingsa që është të qysh janë. Dhe më thonë, qëto settingsa janë se qysh e kiti sekuencen. Nëse sekuencen e ki 1920 me 1080, atëherë qëto by default del 1920 me 1080. Kur që s'kisha me po ma shumë përveç se me kliku OK, edhe e kop e ban drag and drop për mi video. Dhe më thonë, tash më nëshme thonë qysh pse shka bone video krejt z, po mos u ban marak se shkojna te effect controls edhe e lojna qëto 70% opacity. Nuk do me thonë me kon fix 70%, po që to mu më pëlqejke. Tash që më nëshme ndryshu, me bo për shumë 50% ose 80-90 vorët sa dënë ti, one po e lo 70, dhe me thonë pe ersoj pak. Tash hopi tjetër është me mor këtë djallin këtu, me majt aletën shtypt edhe me duplifiku video. Ose më nëshme kliku me djatën, me bo copy videon, me dol kënej edhe me bo me ctrl-v që i bjen paste. Po në këtë rast, shumë alet i shkon me aletën me majt shtypt edhe me duplifiku. Po tash të qike video na kena me qit një efekt. Dhe më thonë, shkojna te effects këtu edhe e lypum find edges. Dhe më thonë, i bjen shqip gjoj qoshat me thonë, ose gjoj qoshat. S'po dina e mërë tjetër. Edhe shkojmë te effect controls, dhe më thonë, na nuk kena me elon qështu. Edhe pse edhe qështu nuk rre keq, dhe më thonë sa për një frame ose 2 frame është këgja interesant. Po na kena me shku me bo videon invert qëto. Edhe që qështu është këgja mirë, po prap kena me shku te blend mode edhe nuk kena me lon normal qëto, po kena me bo lighten. Ti më nësh me provu për shembull me bo edhe screen, edhe kit të tjerat më nësh me provu vorët për video, se për shembull qëtu më nët me ndiku lighten pak ma mirë, te disa tjera më nët me ndiku darken. Vorët video është e ndrithshme, është terë, po ti më nësh me i provu, po në këtë rast unë e kisha lon lighten. Sma se te bojmë lighten, pesheni që skojet i thekson pak ma shumë, edhe që kje po na vyjot neve. Tash më nësh me bo edhe blend with original, dhe më thonë sa po dënë ti, po unë në këtë rast nuk e kisha bo blend heq. Edhe tash për fund më nësh me përshtot me audion tone, po në këtë rast unë e pëllëgrejti që nuk kam audio edhe që kisha bo, e kisha prej dhe më thonë gjdo 2 frema me u shfoq video. Ok, 2 frema shfoqet, 1 frame e hekum. 2 frema prap shfoqet, 1 frame e hekum, edhe qështu e kishëm përsërit për shembull deri sa neve na kish pëlqy. Edhe dhe më thonë videon që kena dzez ose black video, e lojna nërfuni veç ku e shumë të nevojshme, që pi bjen e lojmë nër efekt. Ku s'ka efekt, e kishëm hek edhe video në black. Edhe dhe më thonë video i vjen qështu. Deri tash është mirë, për çka mujna me bo është me shtu edhe pak VR glow, që është sikur me bo pak glow ndryqimin ku është. Edhe tani shkojmë te glow brightness e rritum pak ma shumë, jo që ka të shumë, dikon mujna me bo 3%, edhe glow radius më nëshme e ndryshu sikur në këtë rast, qështu po më pëlqen këgja. Edhe të më thonë që të efekt më nëshme shtu na për video tjera. I bën select video tjera, ctrl-v, edhe kënej njëtin sen, edhe dhe më thonë efekti del. Që ke fundit është opcionalet që e kisha bo, unë e kisha provu, e kisha kop videon edhe e kisha shtuj ma vën, që i bjen e kryon si kur far një hijezimi që kryhot ma vën. Ose njëtin sen më nëshme bo me ngrej videon pak ma herë. Dhe me thonë, framat nuk janë të njëta, edhe e kryon qëtë efekt, që është këgja interesant. Kjo vorët krejt për teje se qysht pëlqen, edhe qysht dënë me bo të për videon tone. Ok, një që keni video shumë e shpejt e thjesht, shpresoj që ka pëlqy, nëse të ka pëlqy bëne like, po që do në të mi bashku channelit për 10.000 subscribe, a që tash ma eret, bëne subscribe, edhe në shqim në video në arshme. Peace out.